Ndron jet 23 vjeçaria shqiptare 2 ditë pasi u vaksinuar reagon me një herë QKK, zbardhe çfarë ndodhi. Klinika emergjente e QKK-s ka reaguar për vdekjen e 23 vjeçares nga Drenasi. Në reagimin e klinikës emergjente thuhet se vdekja e 23 vjeçares nga fshati Izabeli Drenasit është si pasojë hemoragjis intraabdominale, gjakderdhje në bark, shok hemoragjik. Klinika emergjente e qendrës klinike universitare Kosovës, në lidhje me lajmet e publikuara për vdekje në ZI 1998 nga fshati Izabeli Drenasit, sqaron se pacientja vjen në klinikën emergjente në QKK në ora 16:30 të datës 15 shtator 2021 me autoambulancë nga qendra e mjekësisë urgjente në Prishtinë për shkak të humbjes vedjes me belbza të zgjeruara pa tension arterial, pa puls periferik, me frymarrje të vështirësuar. Menjëherë mjekët dhe stafi shëndetësor kanë ndërmarr masat reaminatore paciente, si bëhen analizat laboratorike, radiologjike dhe konsulenca të tjera mjekësore, thuhet në reagim. Më tutje thuhet se familjarët e viktimës kanë refuzuar obduksionin. Përkundrejt, përpjekjeve maksimale nga stafi klinikës emergjente, pacientja nuk arriti të mbijetonte. Vdekja konstatohet në orën 17:45. Diagnoza përfundimtare e vdekjes ishte hemoragjia intraabdominale, gjakderdhje në bark, shok hemoragjik. Familjarët kanë refuzuar obduksionin, thuhet në reagim. Ndryshe në media sot është raportuar se familjarët e 23 vjeçares nga Drenasi kanë deklaruar se ajo ka vdekur 2 ditë pasi është vaksinuar me vaksinën anti-Covid.